Limbje mora lajmin për vdekjen e kryetarit të Kosovës, Zotit Ibrahim Rugova. Partia Demokratike e Kosovës bashkëngjen limbje me familjen e Zotit Rugova, institucionet e Kosovës dhe lidhjen demokratike të Kosovës. Vdekja kryetarit të Kosovës, Zotit Ibrahim Rugova, në momentet aktuale të proceseve të rëndësishme të vendimarrjeve politike për statusin e ardhshëm të Kosovës, është një moment i rëndë, moment e cilin qytetarët e Kosovës dhe institucionet duhet të kalojnë me dinjitet dhe pjekuri njerëzore dhe politike. Unë dhe Partia Demokratike e Kosovës thrasim qytetarët e vendit që të jenë të bashkuar në këto ditë për Kosovën. Vetëm të bashkuar mund të ecim për para nëse ndërtimin e idealeve tona të përbashkëta për Kosovën shtetë e pavarur dhe sovran. Ushtrimet me të sinqerta. Faleminderit.